Shqipëni ma mirë se në Kosovë. Jemi të kënaqshëm. 25.000 pushues nga Kosova hyn në Shqipëri nga pika kufitare e Morinës gjatë 24 orëve të fundit. Policia rrugore shton masat, monitorim me radar në 7 akse kombëtare. Shënohet viktima e radhës në plazhet shqiptare. 29 vjeçari mbytet pasi hyri për të shpëtuar të dashurën në Velipoj. 2 pushues shpëtojnë nga mbytja të riu në gjirin e Lajzit. Ministri i Jashtëm Gjerman konfirmon vendimin pozitiv për negociatat mes Shqipërisë dhe BE-s në 2019. Nëse reformat vazhdojnë, Bushati duhet mbështetje në parlament. Gratë e sistemit të drejtësisë rezultojnë më të pastra se burrat. Nga 26 zyrtar të gjyqësorë që e kanë kaluar vetingun, 10 janë femra dhe 6 meshkuj. Pas ndërhyrjes së dyshuar të Rusisë në zgjedhjet e vitit 2016, SBA përgatit paket ligjore për mbrojtjen e votës. Ligjvënësit nuk ka prova për tjetërsim, rreziku vazhdon. Të nderuar shikues, me mbrëmë, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Për 4 muaj, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka marrë vendime për 28 gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët përbëjnë gjysmën e 56 subjekteve të cilët janë nështruar procesit me përparësi. Nga një vëzhgim i bërë vendimeve të KPK-s, vjetre se kanë kaluar testin në shkallën e parë 16 gjyqtarë e prokurorë, nga të cilët 10 janë gra dhe 6 janë burra. Juristet femra duket se kanë dominuar ndjeshëm në kontrollin që po u bëhet prej muajve gjyqtarëve dhe prokurorëve në të gjithë vendin. Ndonse deri tani janë dhënë vendime për 28 gjyqtarë dhe prokurorë, nga të cilët kanë kaluar 16, ndërsa janë rrëzuar për të përjashtuar nga sistemi 12 të tjerë. Vjet re një avantazh në rikonfirmimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve femra. Në një bilanc i bërë 28 vendimeve të dhëna nga KPK, shihet se janë rikonfirmuar në detyrë 10 gjyqtarë dhe prokurore femra, ndërsa 6 që kanë kaluar pozitiv janë gjyqtarë dhe prokuror meshkuj. Kjo tendencë u duk që në seansat e para ku KPK rikonfirmoi në detyrë antarën e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha. Konfirmimi në detyrë të subjektit të rivlerësimit zonjë Vitore Tusha me funksion gjyqtare pranë gjykatës kushtetuese. Duke vijuar më pas me rikonfirmimin e gjyqtarëve Alma Brati, Brikena Okpere, Marcela Sheu, Manjola Xhaxho, Nertina Kosova dhe prokuroret Arta Marku, Anira Leka, Fatjona Memçaj dhe Antoneta Sevdari. Deri tani janë rrëzuar në veting vetëm 2 femra, që janë antarja e gjykatës kushtetuese Altina Xhoxhaj dhe prokurora Besa Niskasani, të cilat e kanë ankemuar vendimin e shkallës së parë në kolegjin e posaçëm të apelimit, ndërsa 10 të rrëzuarit janë gjyqtarë dhe prokuror meshkuj. Ndërkohë që nga juristët meshkuj kanë mundur të kalojnë testin e parë të kontrollit, vetëm 6 gjyqtarë dhe prokuror, të ndarë të barabartë në numër, gjyqtarët Bashkim Dedja, Edmond Islamaj, Ilir Toska dhe prokurorët Vate Staka, Dritan Prençi dhe Kosta Beluri, ndërkohë që java që vjen është e ndjeshur me seanca dëgjimore dhe shpallje vendimesh për 56 subjektet e para të shortuar me përparësi, ku dominojnë antarët e gjykatës së lartë, e cila ka mbetur tashmë me 6 gjyqtar. Pikërisht, për dhe një këndvështrim më koncis rreth vendimeve të dhëna të KPK-s në këto 4 muaj, gjithashtu edhe në përgjithësi procesit të vetingut, tashmë është bashkuar me në studio kreu InfoChip Gerti Shella, me mbrëma dhe mirëserdhje. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Shella, ju keni bërë hulumtume të vazhdueshme, ndërkohë që jemi para vendimeve të mëdha, si ai për gjykatën e lartë, i cili është për kreun e tij zotin Zaganjori, i cili do të jepet vetëm pak ditë më pas, ndërkohë që janë dhënë edhe vendime tjera të rëndësishme të cilët flasin për fatin e kësaj gjykate, por edhe për sistemin e drejtësisë në total. Si e shihni situatën në këto momente? Do të ketë një ngërç apo do lirohemi nga ai? Ngërçi ka filluar, për fat mirë, pra lajmi mirë që vetingu ka nisur dhe është duke procesuar me ritme të kënaqshme, po nga ana tjetër kemi rrethanën konkrete të zbrazjes dhe kalimin në pamundësi vendimarrëse të gjykatës kushtetuese, sikurse edhe kalimin pothuajse në pamundësi vendimarrëse të gjykatës lartë. Për fat keq gjykatë e lartë tashmë është në pragun e vendimeve të rëndësishme, por edhe kështu në kushtet që gjendet aktualisht, ajo është në, po themi, numrin më të ulët historik që ka pasur ndonjëherë që nga krijimi i saj. Kjo do të thotë që procesi vetingut teksa ka nisur të zbrazë sistemin e drejtësisë nga elemente të korruptuara apo nga elemente të cilët dalin me probleme në vlerësimet përkatëse të vetingut, ka hapur tashmë problematikën e rëndësishme të mos konstituimit të organeve gjyqësore, sikurse është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Këto 3 institucione do duhet të si rregull të ishin gati për të marrë
marrë tashmë në kontroll situatën që është krijuar në raport me shkarkimet e gjyqtarëve në gjykatat më të larta të vendit. Është e papranueshme në një kuptim që të ndërmarrim një proces vettingu dhe në vend që të forcojmë institucionin ku jepet drejtësia, në kuptimin që aty të jetë trupa gjyqësore, mos ketë vonesat, mos ketë korrupsion, po verifikohemi apo gjendemi paradoksalisht përballë faktit të kundërt që gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe megjithas po vazhdoi me këtë ritëm vettingu dhe gjykatat e rëndësishme të apelit dhe gjykatat e karrierës, do të gjenden në pamundësi efektive për dhënë vendim. Megjithatë, në këto kushte që ne flasim, në këto 4 muaj që kemi parë punën e Komisionit Pavarur të Kualifikimit, duket sikur i gjithë ngërçi është krijuar nga elementi i parë, ai i verifikimit të pasurisë të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Duket sikur të gjithë kanë ngesur në këtë element dhe nuk është marrë asnjëri me elementet e tjera po ashtu rëndësishëm, sa është pastërtia e figurës dhe integriteti profesional i këtyre njerëzve. Keni shumë të drejtë dhe madje ligjvënësi e ka renditur paksa më ndryshe në ligjin e vetvettingut, që është një ligj i cili është diskutuar shumë dhe pak a shumë njihet nga publiku, është vlerësimi profesional i gjyqtarit, është vlerësimi pasurisë dhe vlerësimi i komponentëve etik. Në raport me vlerësimin e pasurisë, tashmë media ka përcjellë mjaftueshëm informacion për të kuptuar dhe publiku që kemi të bëjmë me justifikimin apo jo të pasurisë respektive të gjyqtarëve në raport me rrogën dhe shpërblimet që ata marrin. Sa i takon vlerësimit etik, kemi të bëjmë me rrethanën kur DSK-ia përmes informacioneve që ka nxjerr në pa nëse gjyqtari është ulur me palën të cilës i jep vendim të nesërmen apo pas një muaji për të bërë aty një, po themi, veprim i cili është i papranueshëm edhe në kushtet e ligjeve të ekzistuese dhe të reja të sistemit gjyqësor, ndërkohë që vlerësimi profesional, ai që duhet ishte i pari, është i paralizuar, edhe pse në këto 4 muaj ne kemi 16 gjyqtarë të vetuar, apo dhe prokuror mes tyre, dhe ngelet për të shprehur një keqardhje në raport me mënyrën se si tashmë Komisioni i Pavarur kërkon nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë që me aq sa mund të jenë lënë resurse në dorë të mundet të përmbush vakumin serioz të krijuar në raport me komponentin e parë të vettingut. Në fakt dhënat ekzistojnë, vetëm Infochip disponon në databazat e veta tashmë të akumuluara prej 4 vitesh vlerësim dikur 40 milion të dhëna, të cilat ndërlidhin të dhënat e vlerësimit profesional për gjyqtarët. Më lejoni të marr vetëm rastin e gjyqtarit Thanza, ose ndoshta i largohemi rastit Tanza për t'i thënë publikut një rrethan ose si thua për të sheshuar një keqkuptim të madh që po ndodh. Përgjithsisht ka nga ata sot, sepse opinioni është i ndarë në 2 kategori, që mendojnë se nëse një gjyqtar ka pasuri eksesive që nuk i justifikon me pagat dhe shpërblimet që ka marrë, kaq do të mjaftonte për ta nxjerrë atë jashtë sistemit. Ndërkohë që zotë Shella, është ky filtri i mjaftueshëm apo do të japë rezultatet e kënaqshme vettingu në këtë proces me këtë mënyrë? Keni shumë të drejtë, ky absolutisht në gjykimin tim dhe të një kategorie tjetër që bën vlerësime nga jashtë të procesit se si është duke u administruar në këtë fazë, nuk është i mjaftueshëm për shkak se ne mund të kemi gjyqtarë të varfër të cilët kanë dhënë drejtësi shumë defektoze. Ata mund të jenë, si thua, fit në raport me komponentin e dytë, jetojnë në një shtëpi e cila justifikohet me të ardhurat apo me trashëgimimin e tyre, por kanë dhënë vendime të tmerrshme. Çdo të bëjmë në rastin e këtyre gjyqtarëve. Pra, ju solla një argument për t'ju, si thua, rikujtuar që nuk mjafton të vlerësohet vetëm një nga 3 komponentët e vetimit të gjyqtarëve. Nga ana tjetër kemi një jurisprudencë të gjykatës kushtetuese, në rastin konkret të ligjit të vettingut, e cila ka argumentuar që institucione ndihmëse, sikurse është DSK-i dhe ILDGPI, do të duhet të furnizojnë Komisionin e Pavarur të Kualifikimit me informacion i cili mundet apo edhe mund të mos merret në dispozicion për të maturuar dhe për të peshuar vendimarrjen e duhur në raport me atë nëse gjyqtari duhet qëndrojë apo duhet largohet nga institucionet e vettingut. E treta që krijon si implikim mos përdorimi 3 komponentëve ka të bëjë me atë që vendimet e dhëna në këtë fazë dhe ndoshta të mbajtura në apelimin e Komisionit të Pavarur të Apelimit do të krijojë një hije besueshmërie në raport me një proces i cili qysh tashmë është tepër i atakuar politikisht. Ne si publik jemi të interesuar që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit të ndërmarrë dhe të vlerësojë në të 3 komponentët e vet gjyqtarët për figurën e tyre profesionale. Po të marrim rastin Zaganjori, jemi në rrethanën kur unë gjykoj që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit duhet të matet shumë herë, të matet mirë përpara se të dalë në një vendimarrje e cila do të ishte si çdo vendimarrje tjetër, pasi kemi të bëjmë me kreun e gjykatës së lartë. Pra, është një rrethane pazakontë. Është rrethane pazakontë, në gjykimin tim kjo nuk duhet kishte ndodhur në këtë formë, pra nuk mund të niste nga maja e piramidës vetimi i gjyqtarëve, po do duhet niste, nëse më lejoni të jap një mendim modest, nga konstituimi i organeve që do bëjnë emërimet, Këshilli i emërimeve gjyqësor, sigurisht do duhet të ishte i pari, janë vetëm 2 anëtarë të vetuar, ndërkohë që duhen 9 në një kohë që 5 mjaftojnë për të bërë një vendimarrje, po këto janë element, si thua, të procedurës, mund të kishte nisur nga poshtë sipër, pra nga gjykatat e shkallëve më të ulta, derisa të mund të krijonim edhe zakonet e mira të mos abuzimit me pushtetin. Synimi ka qenë që
me reformën në drejtësi të mundemi të vendosim një argjinatur që brezi i tanishëm i gjyqtarëve të jetë i pastër në masën që mos të jetë i intimidueshëm apo i shantazhueshëm, po marr rastin Thanza, ky kishte një sen shumë të rëndë në raport me biografinë e tij penale. Jam i sigurt që ky është përdorur nga politika në momentin kur gjykata e lartë ka pasur për të shqyrtuar politikanë, sepse deri përpara vetingut, pra reformës së drejtësisë kishte jurisdiksion fillestar për klasën politike. Pra ne duam që kjo argjinatur të vendoset. Nëse do të katandisim në pikën kur me reformën në drejtësi, përsëri politika në kushte emergjence, sepse po zbrazen gjykatat, do të duhet të bëjë një vendimmarrje analoge me atë që bëri me prokurorinë e përgjithshme. Unë mendoj që nuk kemi shkuar shumë larg dhe mendoj që kemi një thyerje apo një trajtim edhe të pritshmërive legjitime të vetë politikanëve, ashtu dhe të publikut shqiptar. Tani jemi në rrethanat kur për të gjithë njerëzit e drejtësisë ka shumë pikpyetje. Megjithatë, a prisni që të ketë një reflektim të punës Komisionit Pavarur të Kualifikimit për njerëzit e drejtësisë, të cilët kanë mbetur të pavetuar deri në momentet që flasim? Apeli im personal për të komision do të ishte që të mos hezitoj, le të bëj një frymarrje dhe të gjej mundësitë për të marrë dhe administruar të plota të dhënat që shkojnë në harmonizimin e 3 komponentëve të vetimit: vlerësimi i aftësive profesionale, vlerësimi i pasurisë dhe vlerësimi etik. Nëse do të ishte vetëm për vlerësimin e pasurisë, ndoshta s'ka pasur nevojë fare për reformë drejtësi, sepse INDKPI-ja është institucion i krijuar që në vitin 2005-2006 në mos gaboj, ka filluar punë sistematikisht në vitin 2007, vetëm me këtë dhënë. Në praktik mund ta kryen këtë mision apo jo? Mund të kishim një reformë në drejtësi, ndërkohë që KLD-ja ashtu siç ka qenë ka pasur një inspektoriat i cili bënte vlerësime profesionale, jo tematike, po nominale, që do të thotë që e merrte gjyqtari dhe e kalonte në filtr nëse një vendim i caktuar ishte dhënë konform parimeve dhe zakoneve të krijuara në jurisprudencë apo në rregullimet e brendshme të gjykatave, apo nëse kishte vonesa të shprehur, siç ka qenë rasti i një gjyqtari në Durrës në rastin Tabaku, dhe ka marrë vendime për përjashtimin nga trupa gjyqësore. Pra do duhet që të respektojmë jo vetëm në frym, po dhe në gërm atë që përbën mekanizmin e inxhinieruar të vetingut. Dhe në këtë pikë neve jemi sot në pozitë të afrojmë mundësinë e dur këtyre institucioneve të disponojnë të dhëna të kalibruara për të matur dhe për mos qenë nul të paktën në një prej komponenteve. Pra nuk duhen lejuar të binë pas në komponentët e vetingut. Zotë Shella, unë ju falenderoj edhe njerë për mendimet, opinionet, gjithashtu të dhënat interesante të cilat edhe sonte erdhën nga Infochip. I falenderoj unë për mundësitë. Ndërkohë të nderuar shikues, ne rikthehemi të tjera informacioneve. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, gjatë një vizite të bërë në Thedh, pati një takim për rreth 90 minuta me banorët e zonës turistike, ku njohë me problematikat kryesore që pengojnë dhe zhvillimin. Përmes Ora News që ndoqi atje në Alpe, ambasadorja përcjell mesazhe të forta për qeverinë ku kërkon edhe zgjidhjen urgjente të çështjes së pronës, rrugës dhe energjisë, si dhe 3 problematika të cilat vazhdojnë ta pengojnë turizmin. E pyetur nga gazetarja Ora News për luftën kundër kultivimit të kanabisit, diplomatja gjithashtu është shprehur se duhet punuar fort, megjithatë ka rezultate pozitive deri më sot. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin në fund të mandatit në Shqipëri u ka dhënë një tjetër shembull krerëve të institucioneve qendrore e lokale për trajtimin e problematikave të qytetarëve kudo qofshin. E ngjitur në Thedh për t'ju gëzuar bukurive natyrore, diplomatia pati një takim me banorët e zonës turistike, ku për më shumë se 1 orë e 30 minuta, larg vëmendjes së medias, u njoh me shqetësimet e këtij komuniteti. Pas takimit, ambasadorja përcolli mesazhe direkte për qeverinë përmes kamerës së Ora News që ndoqi deri në Alpe. Zgjidhja e çështjes së pronës në Thedh për ambasadorin është çështje urgjente. Roli i shtetit është thelbësor. Këtë diskutuam edhe me banorët. Kryesorja dhe gjëja e parë që duhet zgjidhur, pasi ka mjaft sensitet, është çështja e pronësisë. Që në hapat e para ku parlamenti miratoi vite më parë, ligjin 7501, banorët këtu ishin kundër dhe refuzuan ta zbatojnë. Kjo pasi ata dinë kufijtë e tokave të parëve. Është emergjente kjo zgjidhje, sepse ata nuk mund të përfitojnë nga asnjë grant i BE-s, si për shembull fondet i parë, por kjo është e rëndësishme edhe për investitorët që duan të vinë këtu, pasi pa certifikat pronësie nuk mund të bësh asgjë. Thethi çdo vit pret disa mijëra turistë dhe është bërë imazhi i Shqipërisë turistike në sytë e botës, por rruga për të shkuar atje dhe energjia e dobët elektrike janë 2 probleme të tjera për të cilat edhe ambasadorja Vlautin thot se kërkohet zgjidhje. Nga ana tjetër infrastruktura është kryesore, por 8 muaj rruga është e pakalueshme, e 4 muaj të tjerë të duhet një makinë e mirë të vish. Energjia elektrike është gjithashtu problem, pra nevojitet një ndihmë sa më parë. Qeveria, pushteti vendor duhet të krijojnë mundësinë e zhvillimit. Gazetari Ora News Bepin Kolvataj e pyeti ambasadoren edhe mbi politikat që duhen ndjekur kundër braktisjes së zonës dhe fenomenin e kultivimit të kanabisit.
për të cilat diplomatja tha: "Kemi punuar shumë fort dhe të thua shumë fort është sërish të mos e theksosh sa duhet luftën kundër kultivimit të kanabisit. Kemi rezultate pozitive. Kolegët tanë italian po monitorojnë situatën për vazhdimësim. Nga ana tjetër më duhet të riteksoj se njerëzve u duhet dhënë mundësia të jetojnë këtu." Ambasadori Avlautin qëndron në Theth në kuadër të disa aktiviteteve festive me qëllim promovimin e zonës turistike. Ministri i Jashtëm Gjerman Michael Roth, pas një takimi me homologun e tij shqiptar Ditmir Bushati në Tiranë, ka deklaruar se Shqipëria tashmë e ka marrë dritën njëshile për negociatat me EBE-n, ndërsa shtoi se vendimi do të jetë pozitiv në vitin e ardhshëm nëse reformat ecin siç duhet. Në këtë aspekt, kryediplomati gjerman kërkoi që politika të mos pengojë realizimin e reformave. Nga ana tjetër, ministri i Jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati u shpreh se shumë e rëndësishme në anën tjetër që të vazhdojnë reformat. Për këtë Bushati kërkoi edhe mbështetjen e opozitës me vota në kuvend për vijimin e tyre dhe ecurinë e tyre të mbarë dhe me progres. Kam ardhur gjithashtu edhe të përgëzoj Shqipërinë për sukseset e saj. Shqipëria është në një rrugë mjaft të mirë drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria ka marrë prej Komisionit të Bashkimit Evropian për herë të parë pra një rekomandim pozitiv për nisjen e bisedimeve të anëtarësimit. Nëse gjithçka do të vazhdojë të ecë në këtë mënyrë, unë jam i bindur që vitin e ardhshëm ky do të jetë pikërisht realiteti. Kjo do të bëhet realitet. Jam gjithashtu i bindur që në Shqipëria do të vijojë kursin e vetë reformave. Në radhë të parë, këtu bëhet fjalë pikërisht për krijimin dhe ndërtimin e një shteti ligjor të fortë dhe solid, për krijimin e një sistemi drejtësie të pavarur, sikurse edhe për një luftë të vendosur kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Me procesin e ashtu quajtur të vettingut, Shqipëria ka nisur të ecë në një rrugë e cila nuk ka të dytë në mbar rajonin dhe mendoj që deri tani Shqipëria ka treguar që ky proces ka qenë i suksesshëm. Pata mundësi ta informoj mikun tim Mikael Roth edhe rreth disa projekteve që janë në tryezën e Parlamentit shqiptar, qoftë projekte që kanë bëjnë me adresimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR-it për një proces sa më të shëndetshëm zgjedhor, ashtu edhe projektet për zbatimin e mëtejshëm të reformës në drejtësi, për t'i mundësuar në radhë parë shkollës magjistraturës për të funksionuar në mënyrë optimale, por nga ana tjetër për t'i dhënë Shqipërisë gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë që meriton Shqipëria e shekullit të 21. Konsumimi i produkteve ushqimore të cilat shiten nga tregtarët ambulant mbetet ende një sfidë si për pushuesit, ashtu edhe për institucionet të cilat në fakt duhet t'i kontrollojnë ato. Edhe pse turistët e dinë rrezikun i cili vjen nga produktet të cilat tregtohen jashtë kushteve, sërish puna e tregtarëve përgjatë bregut vijon të mbetet ende një biznes që funksionon prej vitesh. Shitësit ambulant prej shumë vitesh vjojnë të mbeten pjesë pushimeve në Bregdet në vendin tonë. Edhe në Durrës vëret mjaft qartë ky fenomen në çdo cep të plazhit. Produktet që tregtarët ambulant i ofrojnë pushuesve janë të pakontrolluara dhe jashtë çdo standardi, duke u kthyer edhe në kërcënim për shëndetin e tyre. Akullorët, brumrat, si dhe shumë produkte të tjera që duhet të ruhen në temperatura të posaçme tregtohen në mes të vapës dhe jashtë çdo kushti higjieno-sanitar. Pavarësisht dijenisë për kushtet në të cilat tregtohen, janë të shumtë ata që i blejnë këto produkte, por ka edhe nga ata pushues që nuk blejnë nga tregtarët ambulant. Nëse nuk i ruan, po rrezikon edhe me deri të smundja më ardhën. Infektimi ato çdo produkt. Nuk ka një, domethënë, siguri për këtë. Në tokë janë gjithë. Ja, këto gjatë ditën janë të ndjell. Ja, si konsumim. Sanë sigurta nuk guxojmë me përdorë. Si përdori. Autoriteti kombëtar i ushqimit kontrollon vazhdimisht restorantet apo dhe aktivitetet e tjera që shërbejnë për pushuesit në zona turistike, por ende nuk ka arritur të frenojë tregtarët ambulant përgjatë brezit të rërës. Në këto kushte, pushuesit duhet të kujdesen vetë për shëndetin e tyre, teksa vendosin të konsumojnë apo jo produkte që shiten pa asnjë siguri nga tregtarët ambulant.
Një 29 vjeçar nga Shkodra është viktima e radhës në plazhet shqiptare. I riu humbi jetën në Velipoj pasi hyri në det për të shpëtuar të fejuarën e tij, e cila po rrezikon të mbyti. Ngjarja ndodhi pas mesditës, ndërsa me gjithë ndihmën e parë, Ervit Palaj nuk ka mundur të mbijetojë, ndërkaq që fejuara e tij ndodhet në spital tashmë jashtë rrezikut për jetën. Një tjetër tragjedi u regjistrua të dielën në plazhet shqiptare. Një 29 vjeçar humbi jetën në plazhin e Velipojës, pranë zonës së Vilunit. Ervit Palaj u fut në det për të shpëtuar të fejuarën në rrezik për të mbytur, por doli veti pa jetë pas luftës së pasuksesshme me dallgët. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 13:30 minuta. Dy të rinjt në rrezik kanë tërhequr vëmendjen e pushuesve të tjerë, që u kanë ardhur në ndihmë dhe i kanë nxjerrë në breg. Aty u kanë dhënë edhe ndihmën e parë nga personeli mjekësor i plazhit dhe më pas janë nisur për mjekim të specializuar, por 29 vjeçari Palaj nuk arriti të mbijetojë. Mjekët thanë se ai kishte konsumuar ujë deti gjatë tentativës për të nxjerrë të fejuarën në breg dhe kjo i ka shkaktuar aritmi. Por fjalën e fundit për shkakun e vdekjes së 29 vjeçarit nga Dalqi pritet ta japë ekspertiza. I riu Palaj bëhet kështu viktima e dytë në plazhin e Velipojës, ku pak ditë më parë humbi jetën një 71 vjeçar nga Kosova. Edhe pse në Velipoj janë ngritur kullat dhe janë vendosur në disa prej tyre rojet, skajet e këtij plazhi si Viluni dhe Derdhja e Bunës mbeten problematike dhe të rrezikshme. 10 viktima janë regjistruar në bregdetin tonë prej fillimit të sezonit për shkak të mungesës së rojeve të sigurisë apo vonesës në dhënien e ndihmës së parë. Por edhe një tjetër pushues rrezikoi të mbytej në plazhin e Gjirit të Lalzit pas ditën e kësaj të diele. Ka qenë një 23 vjeçar nga Tirana, i cili kishte shkuar me familjen për plazh ditor në bregdetin e Durrësit, ndërsa në orët e pasdites ka hyrë në thellësi rreth 25 metër larg bregut dhe në një moment është përfshirë nga dallgët, duke mos arritur të dilte nga uji. Dy pushues të tjerë, të cilët po notonin aty pranë, kanë parë të riun që pluskonte në ujë dhe i kanë shkuar në ndihmë. 23 vjeçari është dërguar në spital pasi rezultoi se kishte pirë ujë deti gjatë momenteve ku rrezikoi mbytjen. Sipas mjekëve, i riu tashmë është jashtë rrezikut për jetën. Mira pushues nga rajoni tashmë janë drejtuar bregdetit shqiptar për të kaluar fundjavën duke krijuar radhë të gjata edhe në pikat e kalimit kufitar. Si gjithmonë, numrin më të lartë të atyre që frekuentojnë bregdetin mbeten ta kenë kosovarët, të cilët tashmë kanë kapur shifrën e 25.000 personave në këtë fundjavë. Doganat bëjnë me dije se rreth 6.000 automjete kanë hyrë të shtunën dhe të dielën në pikën kufitare të Morinës. Mira pushues dhe qindra automjeti janë drejtuar bregdetit shqiptar këtë fundjavë. Sipas të dhënave nga policia kufitare, vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri më shumë se 25.000 persona dhe 6.000 automjete. Vetëm në orët e para të ditës së diel në Morin ka kaluar rreth 19.000 persona, kryesisht nga Kosova, por dhe nga Maqedonia dhe Mali i Zi. Od Makedonia, odim za na more. Pushime? Për pushime. Sa ditë në menit? Ja 2 muaj. Mirë është Shqipnia? Në Shqipni ma mirë se në Kosovë. Dorës, në pushim. Të natë gjitha janë mirë. Ka po infrastrukturët mirë Shqipëria. Jemi të kënaqshëm. Një ale në vlorë që të dikon. Para një ave kam qenë tash për zdyt. Për të përballuar situatën dhe evituar krijimin e radhëve në kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës, uniformat blu të policisë kufitare kanë punuar me 8 sportele për të përpunuar sa më shpejt dokumentacionin e personave dhe automjeteve, duke krijuar kushte optimale për kalimin e lirë dhe pa vonesa të kufirit. Edhe pse fluksi i qytetarëve të Kosovës ka qenë shumë i lartë, shtimi i sporteleve dhe procedurat e përshpejtuara që aplikohen nga policia kufitare ka shmangur radhët dhe kozjatje në dogan. Fluksi i lëvizjes është ndjerë për gjatë gjithë rrugës së Kombit, e cila nga një korriku në vijim monitorohet me patrullat e përbashkëta të policisë së dy vendeve. Një aksident i ndodhur në orët e pasdites së kësaj të diele në aksin Fier-Levan ka krijuar radhë të gjata automjetësh të bllokuara në trafik në këtë aks. Rreth orës 18, 2 makina u përplasën me njëra tjetrën pasi lëviznin në akse të kundërta. Si pasojë aksidentit të makinave me targa të Gjirokastrës dhe Tiranës, trafiku është bllokuar për rreth 40 minuta, ndërsa policia ka bërë kthyrjen e vendit të ngjarjes dhe lëvizjen e automjeteve të përfshira në aksident. Fatmirësisht nga aksidenti nuk ka pasur persona të cilët rrezikonin jetën.
Nga ana tjetër, policia rrugore tashmë ka nisur monitorimin e rregullt me radar në akset kryesore kombëtare për shkak të rritjes së parametrave të sigurisë rrugore gjatë sezonit turistik. Vetëm në 2 ditët e fundjavës në autostradën Tiranë-Durrës, si pasojë e monitorimit me radar, janë hequr patentat për 49 drejtues mjetësh, të cilët tejkaluan shpejtësinë. Ndërkaq në parlament është propozuar edhe lehtësimi i procedurave për rastet e bllokimit të lejeve të drejtimit për shtetasit e huaj, por ndryshimet në kodin rrugor kërkojnë 84 vota. Monitorimi i akseve rrugore kombëtare me radar ka rritur ndjeshëm numrin e drejtuesve të mjeteve të ndëshkuar për kundra vajtje. Në faqen e policisë së shtetit u bën publike rezultatet e monitorimit në autostradën Tiranë-Durrës, ku gjatë 40 orëve të fundit janë pezulluar 39 leje drejtimi, kryesisht për shpejtësitë tej normave të lejuara. Rruga interurbane që lidh kryeqytetin me Durrësin nuk është e vetmja që mbikëqyret me radar, pasi edhe 7 akse të tjera në Fier, Vlorë, Gjirokastre e Elbasan mbikëqyren në të njëjtën mënyrë me radar të policisë rrugore, me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore me shmangjen e aksidenteve. Monitorimi është i vazhdueshëm për gjatë 48 orëve në fundjavë, pasi dhe fluksi i automiteve që lëvizin është shumë i madh, kryesisht në rrugët drejt zonave bregdetare. 2 ditë më parë, ministrat e brendshëm të Shqipërisë dhe Kosovës firmosën një protokoll për lehtësimin e procedurave gjatë sezonit turistik për shqiptarët nga Kosova, që vijnë për të kaluar pushimet në Bregdet. Si pasojë e shtimit të rasteve të shtetasve të huaj që bllokohen patentat dhe u mbahen në Shqipëri, edhe pasi largohen nga vendi ynë, në kuvend është propozuar drafti ligjor për ndryshimet në kodin rrugor, me qëllim që shtetasit e huaj të paguajnë 2 fishin e gjobës për rastet e kundravajtjeve që penalizohen me bllokimin e patentës. Pas të paguajnë gjobën 2 fish, këtyre shtetasve do të bllokohet leja e drejtimit, por ky ndryshim, duke qenë se prek përmbajtjen e kodit penal, kërkon 3/5 e votave në parlament, çka ka detyruar mazhorancën të kërkojë mbështetjen e opozitës për këtë ndryshim. Presidenti iranian Hasan Rouhani paralajmëroi të dielën presidentin e Amerikës Donald Trump për ndjekjen e politikave armiqësore kundër Teheranit zyrtar. Thirrja e tij për presidentin amerikan ishte e qartë: mos luani me bishtin e luanit sepse do të pengoheni. Presidenti ka kujtuar se lufta me iranianët është nëna e të gjitha luftrave, siç është edhe paqja. Presidenti iranian Hasan Rouhani paralajmëroi të dielën presidentin amerikan Donald Trump për ndjekjen e politikave armiqësore kundër Teheranit, duke thënë se Amerika duhet ta di, lufta me Iranin është nëna e të gjitha luftrave, por ai nuk përjashtoi paqen mes 2 vendeve. Irani ndeshet me rritjen e presionit të Shteteve të Bashkuara dhe sanksioneve pas vendimit të Trump për të tërhequr Shtetet e Bashkuara nga një marrëveshje ndërkombëtare për vitin 2015, lidhur me programin bërthamor të Iranit. Duke u drejtuar një takimi diplomatash iranian, Rouhani tha se mos luani me bishtin e luanit, sepse do të pendoheni. Njoftoi Agjencia Shtetërore Irna. Amerika duhet ta di se paqja me Iranin është nëna e të gjithë paqes dhe lufta me Iranin është nëna e të gjitha luftrave, tha Rouhani, duke lënë hapur mundësinë e paqes mes 2 vendeve, që kanë qenë në kundërshtim që nga revolucioni islamik 1979. Ju nuk jeni në gjendje të nxisni kombin iranian kundër sigurisë dhe interesave të Iranit, tha Rouhani në një referencë të dukshme ndaj përpjekjeve të raportuara nga Washingtoni për të destabilizuar qeverinë islamike të Iranit. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur të krijojnë një paketë masash kundër ndërhyrjes së faktorëve të jashtëm në zgjedhje, ndërsa po afrojnë dhe zgjedhjet e mesit të mandatit presidencial. Ligjvënësit thonë se përmes paketës të cilën po e përgatisin, do të sigurohen se ndërhyrja ruse në zgjedhjet e 2016 nuk do të përsëritet në të ardhmen në SBA. Zyrtarët amerikanë po marrin masa për të parandaluar një përsëritje të ndërhyrjes ruse, ndërsa zgjedhjet e mesit të mandatit presidencial në SBA janë më pak se 4 muaj larg. Mediat vendase njoftojnë se natyra e masave që do ndërmerren është diktuar nga shërbimet e zbulimit pas mësimeve të nxjerra gjatë zgjedhjeve të 2016. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë themeli i demokracisë, por kjo premisë është sulmuar që kur u zbulua se Rusia ndërhyri në zgjedhjet e 2016. Ligjvënësit amerikanë thonë se sanksionet e vendosura nuk mjaftojnë. Paul Ryan, kryetari i Dhomës së Përfaqësuesve, deklaron se pas sanksioneve, pala amerikane po sigurohet që ndërhyrja ruse të mos përsëritet, ndërsa po afrohen me shpejtësi zgjedhjet e mesmandatit që mbahen në muajin nëntor.
Kur votuesit gjykojnë për punën e një presidenti të ri, ligjvënësi demokrat Steny Hoyer thotë se amendamenti për pengimin e ndërhyrjes së jashtme në zgjedhje është reagimi për t'i përplasur derën në fytyrë ariut rus apo çdo rreziku tjetër që synon të godasë integritetin e votës. Departamenti i Drejtësisë po paralajmëron tashmë publikun për ndërhyrjen e huaj në procesin zgjedhor. Në thelb të strategjisë është vigjilenca e votuesve. Zëvendës prokurori i përgjithshëm Rod Rosenstein thotë se keqbërësit kibernetik vendosen në objektiv 21 shtete amerikane gjatë zgjedhjeve të fundit. Ai theksoi se nuk ka prova se ndonjë qeveri e huaj ja doli mban të ndryshojë votën, por rreziku është real. E maskuar, e armatosur dhe me doreza. Kështu është nisur të paktën 3 herë një 31 vjeçare nga Fieri për të grabitur disa karburante së bashku me kushëririn e saj. Ana quhet vajza e cila mësohet se mjaft gjakftohet ka kryer një grabitje dhe ka dështuar të kryejë 2 të tjera. Kjo është pamje e Ana Malajt, gruas së vetme të arrestuar gjatë viteve të fundit për grabitje me armë zjarri në vendin ton. 31 vjeçaria u vu në pranga nga policia e Fierit, pasi dyshohej si autore e grabitjes së një karburanti dhe tentativës për të vjedhur 2 të tjerë, këto të paktën të dokumentuara. Ajo vepronte bashkë me kushëririn e saj 22 vjeçar, të identifikuar vetëm me inicialet EG, i cili tashmë është shpallur në kërkim. Sipas policisë, 2 kushërin të maskuar dhe të armatosur gjatë orëve të vona të natës shkonin për të vjedhur pika të ndryshme karburantesh. Nuk dihet nëse truri grabitjeve ishte 31 vjeçaria apo kushëriri i saj më i ri, por 2 personat ishin kthyer në mangth për punonjësit e karburanteve në zonën e Fierit. Ata goditën për herë të parë në 2 korrik, ku vodhën 30.000 lekë të reja në një pikë karburanti në fshatin Levan. 5 ditë më vonë më 7 korrik. Ata tentuan që në kërcënimin e armës të vjedhin pikë karburanti në Mallakastër, por në atë çast u larguan pasi ndeshën kundërshtim nga ana e rojës. Ndërsa më 17 korrik, grupi i kushërinjve tentoi të grabiste një karburant në lagjen 1 Maj në Fier, në kërcënimin e një arme gjau. Policia sekuestroi një makinë, me të cilën qarkullonin 2 personat për të kryer grabitjet, një armë gjau, 6 fishek dhe 4 targa të falsifikuara. Mësohet se ajo është e martuar në Fier, ndërsa bashkëshorti punon prej vitesh në emigrim. Gruaja më herët ka mbajtur emrin Jonida, ndërsa prej vitit 2014 njihet si Ana. Ndaj 31 vjeçares dhe kushëririt të saj, tashmë rëndon akuza e vjedhjes me armë kryer në bashkëpunim, e mbetur në tentativë dhe prodhimi dhe mbajtjes pa leje të armëve dhe municionit luftarak. Recetat e vjetra të gatimit të Shqipërisë së Mesme u sollën këtë fundjavë me mjeshtrinë më të madhe nga shefat e mirënjohur të kuzhinës në festën e Fërgesës në Surel, ndërsa nuk munguan edhe këngët dhe vallët tradicionale tiranase. Në këtë festë, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, i vlerësoi traditat e zonës dhe potencialet për zhvillimin e agroturizmit. Fërgesa është një gatim tradicional i Tiranës, por me emrin e këtij gatimi duket se tani në kryeqytet do të organizohet festa me të njëjtin emër Pjate. Recetat e vjetra të gatimit të Shqipërisë së Mesme u sollën këtë fundjavë me mjeshtri nga shefat e mirënjohur të kuzhinës në festën e Fërgesës në Surel, ndërsa nuk munguan edhe këngë dhe valle tradicionale tiranase. Fest në të cilën mori pjesë edhe kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, i cili vlerësoi traditat e zonës dhe potencialet për zhvillimin e agroturizmit. Nëse ne do të arrijmë që t'i bëjmë siç i bëjmë njëri tjetrit tag në fotografi, t'i bëjmë tag Tiranës nga një fest të tillë, në secilin ambient, diku me gjelin, diku me vajin e ullirit, diku tjetër me Fërgesën, diku tjetër me domaten e zezë, ne kemi një bekim të vërtet që sot Tirana urbane është rrethuar nga kjo kuror e fshatrave. Kryebashkiaku solli edhe disa shembuj pozitiv ku fal promovimit të produkteve të zonës është rritur edhe ekonomia lokale, duke sjellë më shumë të ardhura për familjet. Një nga studimet që ne kemi bërë ka qenë historia e Baldushkut. Edhe nisi komplet si një mini marketing që ne po bënim në bashki për gjelat e Baldushkut. Kur ne logaritëm që shqitja e gjelave kishte shkuar në nivelin 4 milion euro, do thotë që mjaftueshëm për të gjitha ekonomit që rristin tufa 100, 200, 250 gjela, për të jetuar gjithë pjesën tjetër të vitit me dinjitet. Veliaj tregoi eksperiencën e Baldushkut për të thënë se duhet të ndryshojë mënyra se si ne promovojmë prodhimet vendase.
Sokaku i të marrëve, shfaqja e ansamblit popullor e frymzuar nga vepra e Ismail Kadares pati premierën në qytetin e Gjirokastrës, ndërkohë banorët e qytetit të Gurt, por edhe turistë shumë të cilët u gjendën aty, shijuan për rreth 2 orë një shfaqje me këngët dhe ballet më të njohura të krajinave të jugut. Shfaqja Sokaku i të marrëve e ansamblit popullor të këngëve e valleve që vjen si frymzim nga veprat e Ismail Kadares pati premierën në Gjirokastër. Odeoni i bashkëtesët e Qes ishte mbushur si kur më parë nga qytetarët të Gjirokastrit dhe turistët e huaj që po qëndrojnë në qytetin e Gurt. Në karaktere të nxjerra nga romanet e Kadares, duket se flasin me gjuhën e këngës e valleve popullore. Orkestra e ansamblit popullor, trupa e valleve, kori, solistët, sollën për të pranishmit motivet më të njohura të zonave të jugut, duke krijuar një atmosferë të veçantë mes spektatorëve. Edhe gjithë folklori i mbledhur, i cili përbën programin e këtij koncerti, sigurisht është frymzuar nga vargjet që Kaderea i Madh ka shkruar. Por nga shfaqjet në sokakët e Gjirokastrës mund të jenë hedhur themelet e një festivali të ardhshëm folklorik, siç thot drejtoria e Tob Zanacela. Gjatë këtyre ditëve ne zbuluam që ky eveniment mund të jetë edhe titulli i një festivali tjetër folklorik që organizohet në qytetin tuaj, po që sigurisht nuk i takon vetëm qytetit tuaj. Premiera erdhi në kuadër të turit që Teatri Operas dhe Baletit ka ndërmarrë në zonat turistike më të frekuentuara, ku do të mbahen rreth 70 shfaqje në ambiente të hapura.